Besimtarët musliman kremtojnë sot Fitr Bajramin duke mbyllur kështu muajin e shenjtë të Ramazanit, si çdo vit besimtarët kryen faljen e namazit në sheshin Skënderbej, në ndrejtimin e kryetarit të Komitetit Musliman Shqiptar Bujar Spahiu, ku i fundit përcolli mesazhe më aktuale se kur duke i bërë thirrje të rinjve të mos e braktisin vendin, por të qëndrojnë këtu për të forcuar kombin e tyre. Në të gjitha xhamit e vendit u fal namazin në orët e para të mëngjesit, edhe shtetarët e politikanët tan përcollën lu mesazhesh në këtë ditë të shënuar, duke uruar ato për të cilat janë vetë vetmit fajtor. Edhe besimtarët musliman në Kosovë kremtojnë sot Fitr Bajramin. Gjatë faljes së namazit në xhamin e madhe në Prishtinë u përcollën mesazhe paqe e angazhim për vendin, si edhe thirrje për të mos ta braktisur këtë të fundit. Në fjalën e tij, myftiu i Kosovës Naim Trnava thotë se mësimet dhe porositë gjatë muajit Ramazani duhet na shoqërojnë edhe muajve të tjerë. Trnava deklaron se të gjithë kanë obligim angazhimin për shtetin e Kosovës në mënyrë që vendi të bëhet më i mirë. Ai u shpreh se fal sakrificës shekullore të popullit erdhi liria dhe pavarësia. Por tashmë mbetet tek brezat aktual që Kosova të jetë republika ku duan të jenë të gjitha kategoritë e shoqërisë. Myftiu i Kosovës thotë se braktisja e vendit nuk është zgjidhje dhe se qëllimi kryesor në jetë nuk është vetëm ana materiale. Kolegji zgjedhor po shqyrton në dy seanca të veçanta ankimet e koalicionit Berisha Meta për fletën e votimit. Koalicioni opozitar kërkon heqjen e logove të partive politike nga fleta e votimit dhe zëvendësimin e emrit të Ilir Metës si kryetari koalicionit me emrin e Sali Berishës. Ajo që në habit është mirë që këta kanë turp edhe nga emri i vet kur u del përpara, por mos mirënjohja ka përcen çdo limit. Iliri e ndihmoi dhe e strehoi në partinë e tij se ishte fillikat. Berisha tani kërkon edhe të hiqet emri dhe të zëvendësohet me të tijin. E po qoftë Meta se do ishte ndonjë tjetër ja rregullonte mirë qefin. Në fakt kjo nuk lidhet me tolerancën e Metës, por me pazaret dhe hallet e thella mes tyre. Kryetari në detyri Partisë Demokratike Enkelida Libeaj prezantoi sot kandidaten për Bashkinë e Fierit, Eriselda Zotaj Çelaj. Para demokratëve të Fierit, Libeaj demaskoi Sali Berishën. Kryedemokrati thotë se non grata bëri gjithçka vetëm për hallin e tij personal, politike, penal dhe shkatroi Partinë Demokratike. Synimi i vetëm i Berishës, thotë Libeaj, është ta kthej Partinë Demokratike në një bunker anti-amerikan. Ne e dim që kjo betejë nuk do të jetë lehtë, sepse Partia Demokratike gjendet prej një viti e gjysmë në një sulm të pareshtur. Partia jon po goditet nga ish-lideri i saj historik. Po goditet nga Sali Berisha, thot Ali Beaj, duke i bërë thirrje demokratëve të ndershëm të mos e çojnë votën për një njerëz pa të ardhme, sepse do të ishte kontribut për rënimin e Partisë Demokratike. Qysh prej vitit 1994 me ambasadorin Josef Lejk, më 96 me Mariza Linon e deri sot me ambasadoren Yuri Kim, ish kryetari i PD-s Sali Berisha i ka sulmuar brutalisht të gjithë kryet diplomatët e SHBA-ve në Shqipëri për shkak se i raportonin krimet dhe i bllokonin aktet kundër integrimit të Shqipërisë e politikave amerikane. Sidomos prej afro 2 vitesh pas shpalljes non grata, Sali Berisha i ka bërë refren të përditshëm sulmet vulgare, shpifjet dhe akuzat ndaj ambasadores Yuri Kim, madje duke vërsulur kundër saj analiste, deputet të lall dhe militant me fjalor rrugën në mediat e zenit fane se rritet sociale. Tashmë është bërë zyrtarisht publik vendimi për mbarimin e mandatit të zonjës Yuri Kim dhe emrimi i ambasadorit të ri amerikan në Shqipëri David Kostelancik, i cili para një muaji u paraqit për seancë pyetjesh në komisionin me jashtë të Senatit amerikan. Tre prioritetet e SHBA-ve po zbaton në Shqipëri ambasadoria Yuri Kim duke bashkëpunuar me institucionet e shtetit, me faktorët politik legjitim, me drejtsinë intensivisht me SPAK-un për goditjen e korrupsionit e krimit të organizuar brenda politikës dhe lidhjet e funksionarëve të lartë me grupet mafioze të trafiqeve kontrabandës dhe pastrimit të parave. Pyetja është kjo: a do ta sulmoj Sali Berisha edhe ambasadorin e ri të SHBA-ve, apo do zbatoj taktikën e lëpirjes ndaj tij, duke e ditur që qëndrimi zyrtar amerikan ndaj vendimit non grata nuk ndryshon dhe ai e di që murit nuk i bjet me kokë. Të shohim nëse plaku i foltores do vazhdoj të hiqet si trim e të bëj krashëllëk si deri tani. Njerëzit e Kupolës, por edhe ata të strukturave të Partisë Socialiste që kanë vite me Edi Ramën, kanë arritur të kuptojnë më shumë, jo nga ato çka Rama thot, por çka nuk flet dhe e bën të ditur me gjeste apo mjete të tjera. Në evente të rëndësishme, Rasputini Edi Ramës për imazhin rri vet në autobusin e regjis, ku urdhëron shefin e pultit të transmetimit. Këtë nxjerr në plan, e urdhëron kameramanët ku të drejtojnë objektivin. Kështu ishte edhe iftari i fundit, event i rëndësishëm jo thjesht për solemnitetin që i dhe Rama, duke thirrur edhe ambasadorët më të rëndësishëm, por se përbënte daljen e parë pas operacionit. E si një manjak që është, ai ka marrë non-stop reagimet e sensacionet e njerëzve poshtë, por edhe ka analizuar me detaje se kush ja ka bërë qokën më shpejt, apo kush ka munguar për ta telefonuar apo vizituar në spital. Në këto raste lista që bëhet konsiderohet si një renditje ekzekutimi politik, megjithatë mësohet se pamjet e shpërndara nga iftari kanë futur
për të artakutin në një pjesë të madhe të kupolës së PS-s. Shumë vete kanë parë iftarin e Ramës si një demonstrim politik të atyre që pritën të jenë lëvizjet e kryeministrit së shpejti, i cili ka kohë që rrudhjen e vazhdueshme të votave të elektoratit besnik socialist e kompenson me grupe interesi që vijnë nga sektorë të tjerë të votuesve, siç është komuniteti i besimtarve musliman, ku Edi Rama ka prej kohësh një relacion direkt dhe të fortë. Pamfleti e ka faktuar që Ermal Nekit Dredha nuk është kandidati PS-s as i banorëve të Vlorës, por i emëruar nga Edi Rama në pazar me Gramoz Ruçin, që e ka vëllain e dhëndrit dhe mafiozin Sinani Drizi, me të cilin Ermal Dredha ka bërë punë të zeza në Dubai kur ishte ambasador. Çdo ditë kandidati Ermal Dredha me një furgon plot fidane lopata apo del rrugëve e fshatrave të Vlorës, duke u kërkuar votat vlonjatëve me parullën përpara jo më mbrapa. Mirë po mbrapa jo shumë larg në kohë, familja Dredha e kandidatit të klanit Rama Ruçi ka lënë krimet shënjërzore të kryera në Vlorë nga babai i tij Nekit Dredha në 97-ën, në krye të ashtu quajturit komitet çlirimtar me detyrë komisare komandant Zani Saushin, për bindshin Nekit Dredha ka organizuar, urdhëruar e ka marrë pjesë në vrasjen dhe keq trajtimin e kufomave të 13 oficerëve të policisë dhe shikut, ndërta 11 oficerë të moshës 30 deri 40 vjeç ishin banorë të Vlorës që sot janë territori i bashkisë ku djali i Nekit Dredhës kandidon për kryetar bashkie po kërkon vota, por para se të kërkojë vota duhet kërkojë falje familjeve të tyre sepse i vrau dhe i masakroi kufomat babai Nekit Dredha me bandën e tij në 97-ën. Pas tenderve, pagesave, punësimeve provizore, sapërjoshjet e bizneset private që marrin tender dhe sjelljes së votuesve nga zonat e varfra të Dibrës në Kamës, kryebashkiaku Rakip Suli dhe familjarët e tij po përdorin një mashtrim tjetër për të mbledhur vota, sipas një burimi nga komisariati nr. 5 banor të zonave të Kamës, Bathores, Paskuqanit, Valiasit dhe Babrus kanë denoncuar në polici se Sajmir Suli, djali i Rakip Sulit që është shef sektori në Kesh, po mashtron familjet e varfra duke u premtuar fshirje të faturave të papaguara të energjisë dhe mos pagim për vitin 2023. Këtë premtim zyrtari i Kesh Sajmir Rakip Suli po e bën duke u vënë të dëgjojnë dy biseda telefonike që gjoja pas ka bërë me drejtorin e OSHE-s të rajonit Tiranë. Këto biseda sajime janë për faljen e faturave të 510 familjeve të varfra në territorin e bashkisë Kamz, të cilave u është lënë afat shlyerje ndërsa disa të tjerave u është ndërprerë energjia. Këtë e ka peshkuar djali Rakip Sulit dhe po e përdor si mashtrim për burim votash, i cili në bashkëveprim me faturistët dhe elektricistët e njësive administrative ka marrë listën e familjeve debitore dhe shkon der më der me premtimin se nuk do t'i paguajnë. Detajet të reja dalin në dritë për atentatin ndaj Ardiani Kulajt në Lezhë. Biznesmeni është monitoruar për 3 ditë me radhë para se të eliminohej. Kamerat e sigurisë të lokalit ku ai u vra tregojnë një person të dyshimt që prej një jave është shfaqur aty dhe ka parë lëvizjet e biznesmenit. Ditën e vrasjes Ardiani Kulaj sapo kishte hyrë në lokal dhe më pas vrasës i hyn dhe identifikon direkt duke i shkuar për ta qelluar. I Kulaj i druhej një atentati pasi ai lëvizte me makinë të blinduar. Megjithatë kamerat nuk hedhin dot dritë mbi identitetin e vrasësit pasi ai që është i kamufluar mirë, por mësohet se për 3 ditë me radhë autori ka bërë lëvizjen nga Shkodra në Lezhë me qëllimin për të kryer atentatin, por është kthyer 2 herë pasi Nikula i ka qenë i shoqëruar. Gjykata vendosi sot arrest me burg për Enzi Mazen, 18 vjeçarin i cili bashkëpunoi në vrasjen e Steven Toshkësit. Gjykata vendosi të lërë të riun e sapo kthyer nga Holanda në burg duke akuzuar për veprën penale vrasje e kryer në bashkëpunim. Mazen deklaroi se nuk dinte asgjë rreth konfliktit Aksel me Toshkësin, ndërkohë avokati 18 vjeçari deklaroi se Mazen u vetë dorëzua e nuk u arrestua siç u tha nga policia. Nga ana tjetër e dashur e viktimës ka treguar se Steven ishte në dieni të ngacmimeve që merrte nga Aksel në Instagram. Ky i fundit u vetë dorëzua një ditë më parë, 20 vjeçari Steven Toshkësi u vra më 18 prill në rrugën 4 dëshmorët në kryeqytet, pranë gjimnazit Partizani. Toshkësi u qellua me thik pas sherrit për të dashurën me Aksel Hoxhajn dhe nuk ka mundur t'i mbijetoj plagëve të marra. Edhe 2 ditë ndajnë nga zgjedhjet e pjesëshme në veri të Kosovës. Serbët kanë bojkotuar, por kandidatja e vetme që garon për kryetare të komunës së Zveçanit, Slajana Pantović, thotë se ka ardhur koha për ndryshime pas qeverisjes së 10 vjeçare të listës serbe në këtë komunë. Ajo akuzon partinë Goran Rakicit se ka shndëruar veriun si një kore të veriut, ku serbët kanë jetuar në terror. Sipas saj, bashkëpunimi mes shqiptarëve dhe serbëve, por edhe komuniteteve të tjera është i domosdoshëm dhe në të mirën e të gjithëve. Mirpo ndryshe mendon presidenti
Aleksandri Vučić. Ai ka nisur sulme duke e cilësuar 23 prillin si ditë e vështirë për popullin serb dhe një ditë turpi për Europën. Pastaj edhe kryeministria serbe propagandoi të njëjtën retorik, ndërkohë edhe sot lista serbe vazhdoi thirrjet për bojkotin e zgjedhjeve në veri, por qëndrimi amerikan është i pandryshueshëm. Edhe sot ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, thotë se qëndrimi amerikan është i qartë dhe nuk ka ndryshuar lidhur me procesin zgjedhor në veri të Kosovës. Hovenier paralajmëron fort serbin se të gjitha përpjekjet për të penguar mbajtjen e zgjedhjeve përmes kërcënimeve apo përdorimit të dhunës do të përballen me dënimin e fuqishëm të komunitetit ndërkombëtar. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan po luan të gjitha kartat vetëm që të marrë edhe mandatin e fundit në krye të presidencës. Ai ka bërë një premtim të bujshëm për të mbledhur vota, duke u zotuar se për një vit qytetarët turq do të konsumojnë gaz natyror falas. Nga ceremonia e inaugurimit të platformës së gazit natyror në detin e Zi, presidenti turk deklaroi se 30% e nevojave vjetore të vendit për energji do të mbulohen nga fusha specifike, ndërsa u përplas sërish me opozitën dhe liderin e saj Kemal Kilicdaroglu. Ne do të ofrojmë gaz natyror falas për konsum familjar deri në 25 metra kub në muaj për një vit, thot Erdogan. Gazi natyror u zbulua për herë të parë në fushën Sakarya, në brigjet e Zonguldak në vitin 2020 dhe në fushën Çajçuma 1 pranë saj vitin e kaluar, me vëllimin total që atëherë është vlerësuar në 710 miliard metra kub. Turqia, e cila ka pak naftë dhe gaz, është e varur nga importet nga Rusia, Azerbajxhani dhe Irani, si dhe nga importet e LNG-s nga Katari, Shubat, Nigeria dhe Algjeria për gazin e saj. Emmanuel Macron nuk i ka fare mirë punët me francezët. Këta të fundit vazhdojnë revoltën kundër reformës së pensioneve. Mira francezë vazhdojnë protestojnë, madje kanë sulmuar edhe presidentin, duke e goditur me vezë. Gjatë vizitës së Macron në Francën jugore, njerëzit e kanë pritur me tenxhere, tigane vezë. Mirë po, në momentin që Macron bëri një batut duke thënë se këto i përdorte përgatim, atëherë turma e ka qelluar me vezë. Mira protestues sulmuan ndërtesën e Bolsa de Paris në shenjë revolte dhe në të njëjtën kohë sulmuan Euronext, bursën e Parisit, duke treguar zemrimin e tyre. Kremlinit nuk i dele keqja me vizitën e kreut të NATO-s në Ukrainë. Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov thotë se NATO po tregon natyrën e saj agresive dhe vazhdon politikën e bashkimit të Ukrainës në bllokun e saj. Kemi të bëjmë me një blok agresiv që cënon sigurinë tonë, thotë Peskov. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s konfirmoi sërish sot se të gjithë anëtarët e Aleancës së Atlantikut të Veriut pajtohen që Ukraina duhet i bashkohet bllokut, megjithse qëllimi aktual është që Ukraina të mund Rusinë në luftë. Një fenomen i pazakont ka ngjallur panik në Stamboll, qyteti turk u zhyt papritur në errësirë gjatë ditës kur një re zezë gjigande mbuloi diellin për 5 minuta. Meteorologu i CNN-it turk, Orhan Shen, sqaroi fenomenin. Është një re shumë e rrezikshme. Trashësia e kësaj reje është shumë e madhe. Mund të arrijë nga 2 deri në 16 kilometra. Arsyeja që qielli është i errët është se drita e diellit nuk kalon nëpër një re të tillë. Kjo re quhet Charlie Bravo Cloud, sqaron ai.